incidenti shënuar gjatë ndeshjes vllaznia Tiranës Riumi Lori Boriçi, teksa ka pasur përplasje mes ultras të Tiranës dhe policisë së Shkodrës. Si rezultat i kundërshtimit me dhunë, punonjës të policisë të angazhuar për të garantuar rendë qetësi para, gjatë dhe pas ndeshjes së futbollit vllaznia Tirana kanë vënë pranga katër shtetas. Gjithë ato është proceduar penalisht. Një 30-vjeçar, pas dyshues gjatë zhvillimit të ndeshjes, ka hedhur lëndë pirotehnike. Në përfundim të veprimit përshtyrjale dhe hetimore, të kryera më njëherë pas ndeshjes së futbollit nëpërmjet ekipeve vllaznia Tirana mbrëmjen e dieshme në stadiumin Lori Boriçi, ku gjatë eventit sportiv u hodhën lëndë pirotehnike dhe u kundërshtuan me dhunë punonjës të policisë. Oficerët e policisë gjyqësorë në bashkëpunim me specialistë për hetimin e krimeve të Komisionit të Policisë Shkodër bën arrestimin e flagrancë të katër shtetasve të shoqëruar mbrëmjen më njëherë pas ndeshjes: DP 29 vjeç, SZ 22 vjeç, SS 29 vjeç dhe AS 39 vjeç, të gjithë banuesit të Tiranës për vrim penale kundërtimi punonjës të policisë serin publik. Kryer në bashkëpunim dhe duke ushtruar dhunë fizike, si dhe proceduar në gjendë të lirë për vetë penale, prisha qetësisë publike dhe veprimet e dhunshme në aktivitete sportive, shtetasin më le 30 vjeç banuesit Tiranë nga kontrolli fizik. 30 vjeçat u gjetur sekuestruar cilësinë e provës materiale, një kapsol. Materiale procedurali kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë, të diksion përgjithshëm Shkodër për veprimet më të tëshme.